Shkencëtarët kanë dalë me disa përfundime se çfarë i bën njerëzit të lumtur. Ushtrimet fizike njihen si faktor që redukton ankthin dhe ju ndihmon të relaksoheni. Gjithashtu, reduktimi i përdorimit të mediave sociale përmirëson mirëqenien tuaj emocionale. Qëndrimi në natyrë dhe për shumicën e njerëzve të qenit rreth miqve na bën të ndihemi më mirë. Nëse nuk jeni inteligjent, miqt do t'ju bëjnë më të lumtur. Kjo shprehje mbështetet në hulumtime në një botim të publikuar në British Journal of Psychology. Norman Lee dhe Satoshi Kanazawa shpjegojnë pse njerëzit shumë inteligjent përjetojnë kënaqësi më të ulët kur shoqërohen shpesh me miqtë e tyre. Ata bazuan gjetjet e tyre në psikologjinë evolucionare, duke sugjeruar inteligjencën e evoluar si një cilësi për zgjidhjen e sfidave unike. Antarët më inteligjent të një grupi ishin më të aftë për të zgjidhur problemet vetë pa patur nevojë për ndihmë nga miqtë e tyre. Njerëzit janë më të lumtur me miqtë derisa kemi evoluar në këtë mënyrë, por njerëzit më inteligjent janë më të lumtur vetëm. Sa ndikojnë në lumturinë tonë moderne, inteligjenca, dendësia e popullsisë dhe miqësia. Hulumtuesit dolën në përfundime pas analizimit të përgjigjeve të anketës nga 15.197 persona të moshës 18 dhe 28 vjeç. Ata morën të dhënat si pjesë e studimit kombëtar longitudinal të shëndetit adoleshent në një studim që mat kënaqësinë e jetës, inteligjencën dhe shëndetin. Një nga gjetjet kryesore të tyre ishte të qenit rreth turmave të dendura njerëzish zakonisht çon në pakënaqësi, ndërsa shoqërimi me miqt zakonisht çon në lumturi. Përveç rastit, nëse personi në fjalë është shumë inteligjent. Kjo është e drejtë. Shoqërimi me shokët rezulton në rritjen e nivelit të lumturisë nëse nuk jeni një person mjaftueshëm i zgjuar. Teoria e savanës së lumturisë bazohet në idenë se kënaqësia e njerëzve mbështetet jo vetëm në atë që po ndodh në të tashmen, por edhe në mënyrën se si paraardhësit tan mund të kishin reaguar në të tashmen. Teoria vjen nga psikologjia evolucionare dhe argumenton se truri i njeriu është projektuar dhe është përshtatur me kushtet e mjedisit para se të krijohet një shoqëri. Prandaj studiuesit argumentojnë se truri ynë nuk është i përshtatur për të kuptuar dhe për të përgjigjur kushteve unike të shoqërisë moderne. Dendësia e popullsisë. Sipas studiuesve, sot shumë njerëz jetojnë në vende me një densitet më të lartë se sa paraardhësit tanë dhe gjithashtu do të shpenzonin më pak kohë me miqtë. Prandaj, shumica e njerëzve do të bëhen më të lumtur duke jetuar sipas asaj që është e natyrshme për ta, të jenë të rrethuar nga më pak njerëz dhe të kalojnë më shumë kohë me miqtë. Megjithatë, sipas studiuesve, kjo nuk vlen për njerëzit inteligjent. Është e natyrshme që masat të kërkojnë dhe dëshirojnë miqësi, nga ana tjetër, inteligjentët nuk e kërkojnë. Sipas tyre, rezultatet tregojnë se njerëzit inteligjent mendojnë se nuk përfitojnë nga miqësitë. Çështja kryesore për kërkuesit është se pse njerëzit kanë përshtatur cilësinë e shërbimit të fshehtë. Psikologët evolucionistë besojnë te inteligjenca e evoluar si një tipar psikologjik për të zgjidhur probleme të reja. Për paraardhësit tanë, kontakti i shpeshtë me miqt ishte një domosdoshmëri që ndihmon ata për të siguruar mbijetesën. Megjithatë, duke qenë shumë inteligjent, një individ është në gjendje të zgjidhë sfidat pa pasur nevojë për ndihmë nga dikush tjetër. Kjo paksoi rëndësinë e miqësisë me ta. Prandaj, një shenjë e dikujt që është shumë inteligjent është absolutisht aftësia për të zgjidhur sfidat pa ndihmën e grupit.